Ju përshëndes të gjithëve shikues të ABC News, mirë se vini në Tirana Live, ku do të fokusohemi së bashku në zhvillimet më kryesore të deri tanishme. Nisim më një herë me zhvillimet që lidhen me procesin, me samitin e procesit të Berlinit, i cili do të mbahet ditën e hënë, 16 tetor në Tiranë, ndërkohë një ditë më parë, pra ditën e sotme, do të jetë presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen në kryeqytet. Zyrtarja e lartë e Bashkimit Evropian do të zhvillojë pasdite një takim me presidentin e Republikës Bayram Begaj në presidencë, më pas me kryeministrin Edi Rama. Pas takimit, kreu i qeverisë dhe Ursula von der Leyen do të mbajë një konferencë përshtyp për samitin e SHN-s në Tiranë. Kanë konfirmuar pjesëmarrjen edhe presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel, si edhe lider të tjerë të vendeve të Bashkimit Evropian, si kancelari gjerman Olaf Scholz, presidenti i Francës Emmanuel Macron dhe udhëheqës të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Paraprakisht mësohet se në qendër të bisedës do të jenë arritjet e këtij procesi ndër vite dhe angazhimi i Shqipërisë për mbarvajtjen e tij, si edhe procesi i antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ndërkaq mbrëmjen e sotme bllokohet parkimi, qarkullimi i mjeteve si edhe i këmbësorëve në disa akse rrugore pranë piramidës në Tiranë. Policia ka marrë masa për sigurinë e samitit të procesit të Berlinit që mbahet në kryeqytetin shqiptar. Perimetri i sigurisë do të zgjerohet edhe më shumë të hënën në mëngjes deri në mbrëmje, kur përfundon edhe ky event i rëndësishëm evropian. Mbi 1600 efektiv janë angazhuar për sigurinë gjatë takimit. Policia e shtetit në bashkëpunim me Gardën e Republikës do të blindojnë Tiranën për samitin e procesit të Berlinit, që do të mbahet të hënën në kryeqytetin shqiptar. Për sigurinë e këtij aktiviteti, do të angazhohen 1604 forca policie, si dhe 400 punonjës të Gardës së Republikës. Zëvendës drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Sokol Bishga njoftoi bllokimin e disa segmenteve rrugore, ku përveç qarkullimit të mjeteve, do të ndalohet edhe parkimi i tyre. Duke nisur nga ora 20 e datës 15 tetor, deri në orën 20 e datës 16 tetor. Bulevardi Dëshkorët e Kombit, Bulevardi Bajram Kyri, nga kryqëzimi me rrugën Elbasanit, dhe tek kryqëzimi me rrugën Ibrahim Rugova. Rruga Papa Gjonpali Byt, rruga Ismail Qemali, rruga Mustafa Matohiti, rruga Jur Baribopa, rruga Fatmir Haji, rruga Lek Dukagjini, nga sheshi Federik Shopen, po kështu të gjitha bizneset private që ndodhen brenda këtij perimetri të sigurisë, ditën e hënë do të jenë të mbyllura, ndërsa do të lejohet vetëm lëvizje qytetarëve që janë rezident në ambientet e banimit brenda perimetrit të sigurisë. Në rrugën Papa Gjonpali II nuk do të lejohet as lëvizja në këmb e qytetarëve. Ditën e hënë që do të mbahet edhe samiti, do të bllokohet lëvizja e mjeteve në disa segmente rrugore, duke nisur nga ora 8 e mëngjesit deri në orën 12 të mesditës, dhe më pas do të bllokohen sërish nga ora 15:30 deri në orën 20 të mbrëmjes. Rinas, mbi kalimin e Kasharit, autostrada Durrës-Tiranë, i shteshi Shqiponia, unaza e Tiranës, rreth rrugës Saukut, rreth rrugës i qytetit Studenti deri te kryqëzimi me bulevardin Bajram Kyri. E gjithë rruga Papa Gjonpali II, rruga Ismail Qemali, nga kryqëzimi me rrugën Elbasanit deri te kryqëzimi me rrugën Ibrahim Rugova. Policia shqiptare për hartimin e masave ka bashkëpunuar dhe me ekspertë të sigurisë të vendeve të Bashkimit Evropian, por edhe me organizatat ndërkombëtare të Interpolit dhe Europolit për shkëmbimin në kohë të informacioneve. Procesi i Berlinit në Tiranë nuk është vetëm një proces politikanësh, por edhe i shoqërisë. Ndaj këtë të shtunë u zhvillua një forum i shoqërisë civile, ku kryebashkiaku Erjon Veliaj dhe kryediplomati Igli Hasani nënvizuan nevojën kritike të Ballkanit Perëndimor për të ndjerë dorën mbështetëse të Bashkimit Evropian. Në prag të samitit të Berlinit në Tiranë, shoqëria civile ka organizuar një forum për të diskutuar në lidhje me sfidat e tregut rajonal. Forumi Shoqërisë Civile Tirana 2023 startoi në ambientet e piramidës ku do të priten gjatë SHN-s liderët evropian. Kryebashkiaku Erjon Veliaj theksoi se rajoni është i rëndësishëm për integrimin e Shqipërisë. Ekonomia e qytetit sot është turizmi. Ne jemi vend i vogël, por ne mund të ngrihemi. Ne jetojmë në periudhë të vështirë, ne kemi një luftë në Europë, kishim pandemi. Kjo tregon se është koha për reflektim. Jam i shqetësuar për rajonin sepse fqinjet kanë rëndësi në mirëqenien tonë. Drejtori për Ballkanin Perëndimor i Fondacionit Shoqëria e Hapur tha se rekomandimet e shoqërisë civile kanë rëndësi në rrugën drejt integrimit. Ne jemi këtu jo t'ju themi se çfarë duhet bërë, por ideja është të flasim më pak e të veprojmë më shumë. Edim që procesi i Berlinit është i rëndësishëm dhe këtë na e tregoi edhe pandemia.
Procesi Berlinit ka ardhur në shtëpi, ka ardhur në rajon. Shoqëria civile ka qenë aty duke shtyr përpara këtë proces, por tashmë duhet mendojmë se çfarë duhet bëjmë më konkretisht në disa sektorë si energjia, lëvizshmëria, agjenda e gjelbër apo edhe migracioni. Forumi i shoqërisë civile u zhvendos më pas në një tjetër ambient ku ministri i jashtëm Igli Hasani buri theksi në rëndësinë e tregut të përbashkët rajonal. Ne jemi të fokusuar në rritjen bashkë rajonale dhe kjo është ajo që synon samiti. Si të bëhemi gati për në BE? Tregu rajonal është një element i rëndësishëm në këtë rrugë. Integrimi i tregut duhet të mbështetet nga infrastruktura dhe investimet ambicioze. Plani ekonomik është shumë i mirë, por bazohet në projekte që vijnë nga rajoni. Duhet një qasje re dhe kemi nevojë për mbështetje financiare. Sekretarja përgjithshme e Këshillit të Bashkëpunimit Rajonal, Majlinda Bregu, tha se një treg i përbashkët është i nevojshëm dhe i rëndësishëm. Një treg i përbashkët për Ballkanin Perëndimor do të duhet më tepër kohë të konsolidohet, por nëse një synim i tillë do të merret seriozisht nga vendet, mund të arrihet. Një shembull kuptim plot është edhe heqja e tarifave roaming. Forumi i Shoqërisë Civile Tirana 2023 do të zgjasë për 2 ditë. Mirë, jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë. Vijojë me lajme, dënohen me 100 vite burg 16 antarët e dosjes Shpirti. Për pjesën më të madhe të grupit, gjykata e posaçme ka dhënë dënim me gjykim të shkurtuar me 8 vite heqelirie, ndërsa një prej tyre është shpallur i pafajshëm. Operacioni ndërkombëtar Shpirti u zhvillua 2 vite më parë, ku u goditën disa grupe kriminale duke zbuluar plantacione të mëdha me kanabis dhe rrjete të trafikimit të lëndës narkotike drejt Italisë. Koka e grupit konsideroi Ilirian Duçellari. Gjykata e posaçme ka dhënë dënimin për personat e martë të pandehur për dosjen Shpirti, të gjykuar me procedurën e gjykimit të shkurtuar. Për 15 persona, u dha dënim në total me 150 vite burg, por për shkak të gjykimit të shkurtuar, dënimi përfundimtar shkon në 100 vite. Ndërkohë i pandehuri Luan Zyluftari është shpallur i pafajshëm. Operacioni Shpirti u zhvillua 2 vite më parë, ku u goditën disa grupe kriminale, duke zbuluar plantacione të mëdha me kanabis dhe rrjete të trafikimit të lëndës narkotike drejt Italisë. Ishte një hetim i autoriteteve italiane për 5 vite me radhë, që solli arrestimin e 38 personave. Në atë kohë, u sekuestruan 4 milion euro pasuri. Ishin 4 bashkëpunëtor të drejtësisë që rrëfyen para autoriteteve italiane se si ishte bërë trafikimi i drogës nga Shqipëria drejt Italisë. Si kokë këtij grupi konsiderohej Ilirian Duçellari. Mes të arrestuarve kishte punonjës policie, si dhe dy shoqëruesit e Sajmir Tahirit, Agustin Deda dhe Hekuran Marku. Çështja për personat e tjerë që po gjykohen është ndarë për shkak se disa të pandehur po gjykohen me gjykim të zakonshëm dhe për disa të tjerë është pushuar çështja. Operacioni Shpirti erdhi pas dy operacioneve të mëparshme të koduar Shefi dhe Kulmi, të zhvilluara në vitet 2018 dhe 2020. Më herët gjykata e posaçme ka dhënë dënim për 8 antarë të grupit, mes tyre Ilirian Duçellarin, i cilësuar si kreu i këtij grupi, që u dënua me 17 vite heqelirie. Një 29 vjeçar ka rënë prangat e policisë pasi 3 ditë më parë i vuri flakën një lokali në rrugën Gjinbue Shpata në Tiranë, sipas policisë i arrestuari Klizian Bajrami dogji me benzinë në terasën e lokalit, panelet diellore dhe pajisje të ndryshme të lokalit. Në kërkim është shpallur porositësi 24 vjeçar Redi Balla, i cili kishte paguar 20.000 lekë 29 vjeçarin Klizian Bajrami për të kryer këtë krim. Redi Balla është një emër i njohur për policinë. Në vitin 2021, atij është bërë atentat tek lulishtja në rreth rrotullimin e komunës së Parisit. Ndërkohë, gjatë kontrolleve në banesën e Klizian Bajramit, policia ka sekuestruar veshje të cilat autori ka patur gjatë kryerjes së krimit, si edhe disa targa automjetesh të shtetësive të ndryshme. Një familje mbeti e plagosur gjatë një aksidenti të ndodhur këtë të diel në afërsi të kryqëzimit të fshatit Buzmadh në Fier. Drejtuesi i mjetit, kryefamiliari nga Cakrani, ka drejtuar automjetit të Benz dhe ka humbur kontrollin duke dalë kështu nga rruga. Përpasoj ka mbetur të plagosur bashkëshortja e tij, 40 vjeçare, dhe tre vajzat e tyre të moshave 19, 14 dhe 6 vjeçare. Të plagosurit ndodhen në spitalin e Fierit nën kujdesin e mjekëve. Ndërkaq në një tjetër aksident, një i moshuar ka humbur jetën në mëngjesin e kësaj të diele në aksin rrugor Shkodër-Koplik në afërsi të fshatit Omaraj.
Si pas policis, ka qenë 24 vjeçar nga Gostivari, cili më mjetin e ti ka përplasur për vdekje 77 vjeçarin nga Omara i Malsisë së Madhe, i cili lëviste në këmbë. Si pasoj përplasjes i moshuari ka humbur jetën, ndërkohë drejtuesi i automjetit të shoqëruar në ambientet e komisariatit të policisë së Shkodrës. Një 17 vjeçar nga Afganistan i mbeti i plagosur me armë pas dënës së shtunës në fshatin ferm të Malsisë së Madhe. Sipas policisë, adoleshenti u përfshi në një konflikt me tre shtetas të tjerë me origjinë nga vendet e treta. 17 vjeçari i plagosur u transportua në spital për mjekim, ndërkohë policia po punon për identifikimin e autorëve si dhe zbardhjen e rrethanave të ngjarjes. Ndërkohë, në Sarand, mbrëmjen të shtunës, u plagos me thik një 37 vjeçar i lënduar i cili u identifikua si Leonard Poçi, mori plak të shumta në trup, ndërsa ndodhet nën kujdesin e mjekëve. 37 vjeçari është me precedent penal, ndërkohë që policia ndaloi autorin. Policia e Kosovës ka vijuar të shtunën kontrollet në komunat e Mitrovicës dhe Zveçanit, ku dyshohet se ka element që kanë marrë pjesë apo kanë ndihmuar në sulmin e 24 shtatorit. Gjatë operacioneve u kapën armë, municione dhe lëndë eksplozive. Policia e Kosovës ka vijuar këtë të shtunë bastiset e saj ndërrit vendit lidhur me sulmin terrorist të ndodhur më 24 shtator në Bajnsk të Zveçanit. Në kontrollat e zhvilluara në 7 vendodhje në komunat e Mitrovicës dhe Zveçanit, policia gjeti 87 pako eksploziv, granata dore, një kalash AK-47, 1014 karikator, municionet kalibrave të ndryshëm, si dhe më shumë se 86 detonator të ndryshëm elektrik dhe mekanik. Në veri janë gjetur gjithashtu i lek antiplumb radio të ndryshme, si dhe pajisje miksore. Në kontrollat e policisë së Kosovës në veri kanë marrë pjesë edhe forcët e ULEX dhe KFOR. Bastisjet në komunat e Veriut vijnë pasi hetimet për sulmet e 24 shtatorit vijojnë. NATO ka njoftuar këtë të shtunë se 130 trupa shtes nga Rumania kanë mbërritur në veri të Kosovës për të siguruar zbatimin e mandatit të kombeve të bashkuara nga forcat paqëruajtëse të KFOR. Në prill të vitit të ardhshëm, Gjermania pritet të dërgojë 155 trupa ushtarak të tjerë në misionin paqëruajtës të NATO-s në Kosovë. Pas 8 viteve në luftë me sëmundjen e rëndë të kancerit të gjirit, gruaja moshuar ka një apel për të gjitha gratë dhe vajzat, duke rëfyer për vojën e vështirë të saj. 71 vjeçare u bën thirrje të mos presin shenja, por të bëjnë kontrole. Në dy dekadat e fundit të prekurit prej kancerit të gjirit në vendin ton janë rritur me 20%. Mos prisni të keni shenja, por bëni një kontroll për kancerin e gjirit. Mesazhi vjen nga një 71 vjeçare, e cila prej afro 8 vitesh po lufton me sëmundjen, dhe tashmë ka vendosur të flasë për të gjitha gratë, bijat dhe nënat. Quaj sëmundje pa besë, nuk t'i pas një lloj shenje, prandaj motra, nëna, bija, kontrolloni. Nga dushi, isha me bijën time, të tretë, Adelën, ajo pa diçka që nuk shkonte. Direkt. Direkt në të sekund ka lënë orare për mua, për kontrole, për mamografi, për eko, gjitha, u zbulua, ishte stadi 3. Të kapesh në stadin e 3, pas një lloj shenje, pra ne e kam quajtur unë të pabes këtë sëmundje. Prej këti momenti, për fatbardha pasholet, nisi e rrugëtimi i gjatë dhe i vështirë, sfidues jo vetëm për të, por për të gjithë familjan. Mbasi kaluan kimjot e gjirit, kaloj ajo pjesë, sëmundja lëviz, shkoj në përmushkëri, aty e kam djerë vetën, se unë jam shumë e fort, po pak të dobët, po me forcën e bjeve të mija, të dashurve të mija, që duronin vetëm grosi, dashuri, gjë, gjë, familja ime u trondit. Po jetën në mëson, të jemi të fort, vetëm e forcë për balohen. Kryesisht për shkak të faktorit genetik, ndryshimet të mënyrës e jetesës, por dhe shtimit të programeve për zbulimin e sëmundjes, si pas shefes së shërbimit onkologjik Silvana Çeliku, dy dekadat e fundit të prekurit prej kancerit të gjirit në vendin ton janë rritur me 20%. Nëse kanë qënë në 2008 ke 500 raste, po flasme të mbërumbull akosura, kemi shkuar tek 700 në vit. Ajo që ne themi që është një arritje edhe me programin nacional të luftës kundër kancerit, që tashmë shteti shqiptar
e ka aprovuar për gratë mbi 40 vjeç një mamografi falas, është që ne kemi filluar të kapim sëmundjet në faza pak më të hershme. Por fatkeqësisht ende shumë gra e kapin sëmundja në stade të avancuara. Arsye kjo që në muajin e ndërgjegjësimit kundër kancerit të gjirit, shefja e shërbimit onkologjik bën thirrje për kryerjen e vizitave periodike. Nuk ka kushton asnjë gjë që një herë në vit të shkojmë të bëjmë një ekografi për vajzat nga 20 deri në 40 vjeç dhe për gratë mbas 40 vjet dhe një mamografi qoftë herë në 2 vjet, një herë në 3 vjet, së bashku me ekografinë dhe pastaj vizita tek senologu apo tek mjekët të cilët i ndjekin këto paciente. Është shumë më mirë të parandalosh sesa të trajtosh. Ajo që ti kalon kur sëmuresh është vërtet një traumë jashtëzakonisht e madhe për pacientin, për familjarin, por jo pak edhe për ne mjekët. Në Shqipëri, kanceri i gjirit mbetet sëmundja më e shpesh të gratë dhe shkaku kryesor i humbjes së jetës tek femrat e prekura nga tumorat. Kemi ardhur në fund, për më tepër, unë juftoj të klikoni në ebin tonë abcnews.al.at dhe të gjeni të përditësuar të gjitha informacionet e zhvillimeve më të rëndësishme nga vendi, rajoni dhe bota. Gjithashtu mund të ndiqni edhe në radio në frekuencën 105 FM. Ne do të shihemi sërish bashkë në NewsHour në orën 15, qëndroni me ABC.